Fusha sintetike e futbollit në Shkugëz po shkon drejt finalizimit. I gjithë ky projekt është bashkëfinancim nga Ministria e Kulturës, Unisë dhe Sportit, Federata e Futbollit si dhe Komuna Gjakovës. Sipas kryetarit Ardian Gjini, tashmë ky teren sportiv do të jetë në shfrytëzim të sportistëve gjakovar. Do të jetë një fushë ndihmëse jashtëzakonisht e mirë dhe përshtatshme për klubet tona, po në të njëjtën kohë do të na shërbejë edhe gjatë kohës sa do të jemi duke punuar në stadion të qytetit. Kryqëzimi është goxha me rëndësi. Për një kohë caktuar do të jetë shumë rëndësi, po edhe në të ardhmen do të jetë një ambient i jashtëzakonshëm për sportistët e Gjakovës. Gjini shtoi se fusha ndihmëse e futbollit është në fazën finale të punimeve dhe pritet që shumë shpejt që të inaugurohet.